احتمال دیم چه تو ویژه دیتا برنش مدن در ویژه دیتا برنش مدن در ویژه دیتا برنش مدن در ویژه داشت بزن من یه رفعی کاندیدو از ویژه دوم دیت پیس چه بری ایسیس نه پریزران کاندیدات کوی پارت دیگه سه دیگه بزن بزن هر شو بردی؟ Në fakt në Prizren endes kanë fillu zgjedhjet, sepse LDK-ja i ka da dy faza organizimin e zgjedhjet. Në 22 degë, veç kanë fillu me 15 mars, ndërkohë që në fazën e dytë, që nuk e di datën e sa kur do të filloj, është edhe Prizreni. Dhe më thënë, ne akoma s'kemi fillu. Ta që kontekstin tjetër, të pytjes, unë në fakt ju kom ofru si i gatshëm strukturave të LDK-s në Prizren që mund t'jem njerin nga kandidatët eventual. Normalisht që ky mbrana LDK-s ka një proces. Ne kemi rregulla të cilat zhvillohen, fillimisht kemi zgjedhjen për nëndeg, më pas delegat që dalin nga nëndegët e themelojnë kuvendet dhe më pas kuvendi zyrtarizon kandidaturën për dalë apo për të pranuar kandidat për kryetar të degët. Prandaj krejt çka mund të them këtë fazë, është unë ju kum ofru degës si mundësi, normalisht strukturat janë ato të cilat vendosin nëse unë jam personi i denë për të kandidu dhe më pas edhe për të zyrtarizu eventualisht si kryetar dege. Por këto janë procedura, këto janë procedura të mrençme të LDK-s dhe është e mira që atje ka një disponim të mirë për organizimin e zgjedhjeve, ka njerëz jashtëzakonisht të çmuar cilët janë ofru si mundësi për qenë kandidat për kryetar, janë disa nga ta dhe për cilët unë kam respektin maksimal dhe jam i bindur që do të ketë një proces shumë demokratik, shumë të matur, shumë me vlera, dhe më pas strukturat janë ato që vendosin kush do të jetë udhëheqësi i degës në Prizren. E din që jo vetëm në Vazhdim, do të jetë një takim mes krerëve të Ballkanit me kancelarin e Gjermanisë. Aty do të marrin pjesë edhe krerët e Kosovës dhe të Serbisë. A mendoni që në këtë takim do të mund të ndryshojë detajet të marrëveshjes së cilat kanë mbetur në gjithë shkarkun? Nuk e besoj që mund të pritet në këtë takim do një marrëveshje, pa jo që është e mirë është them të thehet akulli i cili është kriju në këtë proces. Do më thonë kemi qëndërime diametralisht të kundra mrena spektrit politik në Kosovë dhe mrena bartës të institucionim, nga nga tjetër kemi edhe një mosunitet atë faktorin ndërkombëtar ka shi propozimeve cilat vinë shpesher propozime dhe antishtetnore dhe antikombëtare dhe për fatin e keq prien janë të prirë nga prezidenti i vendit. Me rëndësi është të zhbllokohet ose të çtensionohet ose të investohet në çtensionimin e kësaj situate edhe në raport me Serbinë për shkak blokadës që është bërë në kontekstin e ecjes së dialogut. Nuk pres që të ketë marrëveshje në këtë fazë, po pres që të ketë një çtensionim të situatës së krijuar dhe më pas shohim se si ecet tutje. Nga ana tjetër është edhe pozitive që kemi një angazhim të shteteve të fuqishme të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania dhe Franca. Dhe kur shifet kjo në kontekstin asaj që ata po japin rëndësi problemeve cilat një kemi me Republikën e Serbisë, isha në kontekstin pozitiv dhe kështu do të parë. E tim që Lëviza me vendosje, ta shumë është duke vërë të bëndë me situatë të ndryshëm dhe pas këtërën të dhëmë, ata pite që të caktojnë një protest. E tim që kanë kërku që edhe jo Lidhja Demokratikë për Kosovës tjetë pjesë asaj proteste. Si e vërësën jo, e tim që herën e kaluna nuk ka qenë Lidhja Demokratikë për Kosovës ajo që kanë bështetë i proteste tjetë, po ka pas disa figura brenda Lidhikës që kanë dojnë protest, ju konkretisht si e vërësën. Në fakt në tash jemi dy subjekte krejtësisht të ndryshme dhe normalisht që kemi si cila vlerësimet tona për situatën dhe për veprimet politike. Nuk i bashkohet LDK-ja asnjë iniciative me thirrje publike. Do më thonë nëse dikush të rretë në televizion dhe thotë eftojmë LDK-n, të që është të zgjidhë ndryshe, ka një bashkëbisedim ose dhe një koordinim ose them takime të shpeshta mes kryetarit Isa Mustafa, kryetarit LDK-s dhe kryetarit televizive vetëmendosje Zohit Kurti. Unë mendoj që janë ato situata ku ata duhet mirën vesh edhe për veprimet eventualisht të përbashkëta edhe në kontekst të organizimit protesta, sepse shumë iniciativa cilat po ndodhin mbrana kuvendit të Kosovës kanë një dakordancë, kemi një bashkëpunim me lëvizjen vetëmendosje dhe ptuajse shumë se hapi mirë në protestë. Unë menoj që du të analizu me kujdes dhe më pas të shumë se që ka mund të arrijet me ato.
Unë kam bindje që nëse fillojmë dalëm rrugës, kemi vend më të kemi në institucione, sepse atë shumë ka arsye për të protestu, sa që sot duhet të lëmë institucione dhe dalim rrugë ne dhe më pas të presim e të zgjedhit si zgjedhit. Prandaj, LDK unë jemi sigur që do të ketë qëndrimin e saj në kohën e duhun dhe qëndrimin e qartë të saj, por po them, në momentin kur LDK vendos të jetë pjesë e protestave, kam përshtypjen dhe unë kam bindjen personale që më pas nuk kemi nevoj të këtemi jetës institucionale. Do të më pas për mesë rrugës të provojmë që presionin publik të arritin dhejnë atë një nivel sa kjo qeveri shkatru se për vendin, degradu se për vendin, të merë fundë sa më shpejt që është të mundi. E kemi pa një thyrje mes koalicion shkatru një antarëve të këqëzës. A besoni që mundim i pasë dhe vota të opozitas për një mocion të zë? Jo, në fakt në këtë fazë jo, sepse unë e menoj që këto janë shkëndia krejtësisht simbolike të tyre. Ata i banë bashkë dhe tjetër, i banë bashkë korupcioni. Dhe më thonë, ata nuk janë bashkë përshka qëllimeve të tila, kush përshkojnë KCZ, kush për dhejnë nga KCZ, se kanë këtë problem ata. Jo, ata qëllimin themelore kanë sa të vazhdojnë e mëtutje që ta glabrojnë pasunin publikin në Kosovë, të punsojnë familjarët e tyre dhe në skajshëmëri, dhe më pas, qka do që të ketë interes, them, ose që lidhën me paron publikin në Kosovë, ta vjedhin. Kjo i bën bashkëta, dhe kjo është më fuqishme se sa dalimet tjera. Dalimet tjera janë si provocore, prandaj nuk e shoh. Këta në momentin kur e shohin rrezik ndaj njëri tjetrit, që i prek në pasunitë e tyre, atëra mund të llogarisëm në them pështetin e tyre. Për ndryshe në interes të vendit, në interes zhvillimit ekonomik të Kosovës, në interes të avancimit demokracisë, jo, nuk bën alat me neve ata. Ata i bën bashkë diçka tjetër në atë aspekt dhe i ndan vetëm kur preket pasunit e tyre, ose ajo që ata kanë vendosë që ta bëjnë politiken për mes plaskës publikë.